Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme të atyre që mbrinë në studion tonë çdo mëngjes. Gazeta Shqiptare që let me titullin Duhet 12 milion dollar, Arabi Yasin Kadi pa ditë Shqiprin. I akuzuari si financusi Al-Kaedës hedh në gjyqë qeverinë për pronat. Në vitin 2012, OKB-ja e hoqi nga lista e zezë si financues të terrorizmit. Shteti i ktheu mbrapsht 20 apartamente te kullat binjake. Padia në gjykat, u administruan keq. Më hollësisht mund të lexoni një artikull nga Lindita Çela. Udhëzimi, shkolla e policisë, struktura dhe datat e testit për 5000 aplikant. Patrulla e përgjithshme, kush merr 70% të pikëve kalon. Akademia e Sigurisë, konkurimi në datat 15 deri 17 mars. Testi do të ketë 100 pikë, 30 pikë me bazë gjuhëletërsinë. Rregullorja për zbatim. Xhensila Kodra në një artikull sjell më tepër hollësi për këtë çështje. Shkollat artistike dhe gjuhët e huaja, pranimi do të bëhet me konkurs. Ministria e Arsimit dhe Sporteve miraton rregulloren e re. Nga Gaqo Apostoli botohet eseja e ditës me titull O nën o grua. Nga Petri Zambaku, opinioni ditës titullohet Byroja Kombëtare e Hetimit me defekt që në lindje. Konsumi bie në nivelin më të ulët që nga viti 2003, raporti Instat, inflacioni 0.2%. Konventa e gruas, Rama paqe me Daden, thumbon blushin, në Partinë Socialiste nuk ka kriminel. Biznesmeni pranga Fatmir Kajollit, në Itali u dënua me 22 vjet burg. Pronarët në Durrës, emra dhe vendimet e gjykatave, arkivi i Agjencisë së Kthimit dhe Kompensimit të Pronave, që nga viti 1993. Shëndetësi, urdhri i Beqajt, mamografia pa pagesë për të gjitha gratë. Në brendësitë e Gazetës Shqiptare, sot është suplementi VIP Peshis, faqet VIP, Gerta Mahmutej, bëj muzikë për veshët, jo për sytë, janë titujt që vinë në faqen e parë të Gazetës Shqiptare. Gazeta Panorama, zbardhen tarifat, ligji i ri, siguracion me detyrim për çdo shtëpi. Banka Botërore dhe Autoriteti Mbikëqyrjes Financiare bën gati draftin për sigurimin e detyrueshëm nga tërmetet të gjithë banesave. Sa do të jetë pagesa sipas zonave? Komisioni i Garancive Statutore rrëzon grupin Blushi. Nuk ka shkelje me mandatin e kryetarit. Zbardhet vendimi Komisionit të Garancive Statutore në Partinë Socialiste. Unë kam vrarë, libri Eni Vasilit. Orion Lalleshi rrëfen për herë të parë vrasjen e foshnjës, si e gjeta djalin të vdekur. Kadare, pse vrasin gratë shqiptare, arsyet nga ndikimi turko-osman tek identiteti europian. Konkursi, shkolla e policisë, 5000 aplikant për 300 pranime, datat e testimit. Kreu i kuvendit, reforma në drejtësi, meta, duhet dialog, Partia Demokratike nuk ka kushte. Një opinion nga Fatos Lubonja titullohet Kulti i dhunës, rilindësit dhe shteti. Nga Agim Baci, autocensura si pengi diktaturës. Nga Leonida Mërtiri, kriza nuk zgjidhet me krizë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shekulli, dokumenti, Kongresi vendos për kreun e Partisë Socialiste. Komisioni Garancive Statutore jep vendimin final rreth mandatit të kryetarit. Kërkesa e 12 antarëve të kryesisë së Partisë Socialiste. Komisioni rrëzon Blushin. Përgjigje për përfundimin e mandateve, deklarimi të të ardhurave dhe të simboleve të partisë. Komisioni Meta duhet vullnet për reformën në drejtësi. Intervista dekriminalizimi, ligj shndërrues do ta përfundoj mandatin tim. Deputeti i Partisë Socialiste Koço Kokdhima komenton në opinion vendimin për mandatin. Akuzat e Partisë Demokratike dhe pse nuk duhet pranuar ligji imponuar nga Sali Berisha me shantazh. Një opinion nga Kristof Hasselbaum mban titullin Kthese e fshet e Merkelit. Fier, dy vendime me 22 vite burg në Itali, pranga për të tretën herë Kajollit. Ekspertimi, vrasje gaz qëllakut, gjurmët e gjakut nuk janë të Denis Shtrazës. Ministria, pagat e mësuesve, kriteret e reja për shtesat. Studimi, faktet, si duan të ne marin Skënderbeun Macedonët.
Mitat Tola, drejtor, plani për shkrirjen e Komisionit të Patentave. Funksionimi i Komisionit të Patentave dhe si mund të zgjidhet problemi fluksit dhe vendimeve të padrejta. Vitin e kaluar, 800 qytetar ju drejtuan gjykatës. Festa, 8 marsi, batutat e Ramës me gratë e Partisë Socialiste. Kryeministri shpërndan lule dhe urime me rastin e ditës së gruas. Bëm paqe me Arta Daden dhe tregon historinë nga e kaluara. Të janë tituj të faqes së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Mapo dorëzohet mazhoranca. Mandati i Kokdhimës në kushtetuese. Deputeti, do jem në kuvend deri në 2017-ën. Këshilli mandateve ka pranuar kërkesën e Partisë Demokratike dhe dje në mbrëmje ka vendosur që t'i rekomandoj seancës plenare dërgimin e mandatit të Kokdhimës në kushtetuese. Kokdhima, mandati im nuk është fare në diskutim. Shqipëria në rrezik deflacioni, ekonomia shuan motorët. Çmimi në rënje i naftës dhe i veshjeve vën në rrezik rritjen ekonomike të parashikuar, ndërsa konsumi vazhdon të ruaj ritme të dobta në vend. Arestimi dytë për Fatmir Kajollin, Italia, të vuaj 24 vite burg në Shqipëri. Biznesmeni Fjeraku arestua dhe në vitin 2011 për llogaritë të drejtësisë italiane, por gjykata e Fierit dhe gjykata e Apelit të Vlorës nuk lejuan ekstradimin e tij. Tashmë autoritetet italiane kanë kërkuar njohjen e një vendimi me 24 vite burg, që gjykata e Milanës ka dhënë ndaj Kajollit për pjesëmarrje në organizatë kriminale dhe trafik narkotikësh. Ngërsh është cikli i karikaturave nga Bujar Kapexhiu, simbol rilindës. Hetimet nuk pan pallatin 12 katësh, arestohen drejtuesi të inspektoratit ndërtimor urbanistik vendor dhe ndërtuesi. Policia e Vlorës arestoi 6 persona, me styre 5 zyrtar të lartë të inspektoratit ndërtimor urbanistik vendor, për akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe ndërtimit të paligjshëm. Vendimi i Komisionit të Garancive Statutore, gjykata e Partisë Socialiste, vendim pro dhe kundër mandatit të Ramës. Reportazh, rrugëtim në Janin, Epiri bashkohet nga turizmi kulturor. Larg dhe afër, imami shqiptar, frikë dhe dëshpërim për Sirin. Një imam shqiptar dhe bashortja e tij siriane, të cilët u larguan nga Damasku para fillimit të luftës, thonë se kanë frikë për jetën në të afrëmve që lënë pas, dhe se besojnë se shteti islamik është kancer për islamin. Në brëndësi të gazetës Mapo, sot është suplementi Ide, liria fetare dhe shteti liberal, me librin Miti i dhunës fetare, ideologjia sekulare dhe rënjët e konfliktit modern, të William Kavanov. Në rubrikën Opinion, nga Leka Skëndaj, bëtojt opinioni me titull Kualifikimi mësuesve dhe kontroli me kompetenca. Nga Albana Nexhipi, dy reshta për 8 marsin dhe feministët. Një koment nga Struan Stevenson titullohet Shqipëria meriton vlerësim për shpëtimin e iranianve në rrezik. Këto janë tituj të faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Telegraf, përplasja e madhe në Asamblenë Socialiste. Zbardhet agenda e plotë diskutimeve të sotme në Partinë Socialiste, përplasjet dhe mbështetësit e Ramës dhe të Blushit. Statusi i ri jep dorën e fundit dhe nxjerr jashtë loje pjesë më të madhe të deputetëve, kryebashkiakëve dhe anëtarëve të kryesisë. Përzgjedhja e delegatëve të Kongresit, fraksionet dhe roli liderit të Partisë Socialiste. Ja të gjitha zhvillimet. Kisha e Kolcyrës rrëmben me tapi pronat e qytetarëve. Ofensiva e kreu të ortodoksis me bashkin për të ipotekuar pronat me dokumente të rem. Denoncimi 72 vjeçarit Harka, ankesat e ti të krerët e shtetit dhe akrobacie së rëllatjeve në gjukatat e përmetit, Gjirokastrës dhe Tiranës. Një opinion nga Jakub Gjoqa mban titullin Absurditetet e avokat në gjelës. Nga Kozma Kondakçi, kontroli lartë i shtetit dhe vizualizimi informacionit. Partneri më i rëndësishëm, Ilir Meta, Gjermania, mbështetja më e madhe zhvillimeve të gjithanshme në Shqipëri. Agallarët e rrethëve, ndërsa drejtuesit miliarder të qarqeve deklarohen të varfër, një drejtues ka 28 apartamente. Strategjia pas kongresit, nis dorëheqja e zyrtarëve të dëmkosur, zgjedhjet e parakoshme lokale mund të afrojnë ato parlamentare. Mega skandali mes dy qeverive, pasaport false të Sagem dhe 10 mashtrimet e përdorura për zgjatjen e kontratës 10 vjeçare, video e tenderit, roli bordit ekzekutiv dhe dekorimi.
Sekretari personal i Mehmet Shehut, Hysen Qendro, përplasja e Enverit me Mehmetin për betimin ushtarak dhe për problemet e ushtrisë. Publikohet materiali top sekret në kasafortën e kryetarit të qeverisë. Fjala e intelektualit, Albana Deda, institucionet dhe gjuha Shqipe, Astrid Çerma, shenjtëria e ditës së verës, Kujtim Boriqi, mes krijimtarisë dhe publicistikës. Mozaik dhe aktualitet, kush janë shefat në Tiranë që blokuan dhe zhblokuan çokoladat e helmuara për një orë? Bardyl Berberi, kolonja e Nolit, dje dhe sot. Mirënjohje e lirikut Lirim Deda në 80 vjetor. Ushqimet që ndikojnë në trupin tonë dhe studimet e fundit shkencore për sulmet në zemër janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita në faqen e parë titujt Kurthi Otonoi. Nga Bekir Gërbi vjen analiza përgjigje ekspertes greke Anastasia Strati për kufirin detar. Loja me një shkëmb ujor dhe dinakria me nenin 10 në gjirin e Korfuzit. Si është dorëzuar shteti grek një pjesë e territorit kombëtar toku i ajër? Çfarë duhet të kemë parasysh pala shqiptare gjatë rrugë negocimit të ujërave detare? Një analizë nga Merobaze mban titullin Merobaze, Blushi si Gens Polo në 1999, kur kërkonte me do e mos sherr. Paris 1979, kush ishte hierarku i UDB-s, kush oriri ishte ministri të Partisë Demokratike. Fletoria e Zezë, pjesa e 4, kush duke i befa Sali Berisha në ditët e fundit të Ysnik Kapos. Historia e panjohur e dy vëllezërve nga Shishtaveci. Historia e një terroristi. Terroristi është në Thonjza. Yasin Kadi i kërkon 12 milion dollar Shqipërisë. Nga Jolanda Ymeri botohet artikulli për çfarë festuan dje gratë dhe vajzat. Shënimi i gazetës Dita, Uram Butka, prototipi historianit pas pilafit. Vargjet, shtëpia Buzlanës dhe talebanët e Afganistanit. Apeli pacientes, na rimburso fishat e diabetit o shtetë. Konkurimi, dalin datat e testimit me shkrim për policët, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Koha Jon, Koço drejt gjykatës. Dje 8 mars, fest, batuta dhe humor. Kreu i kuvendit Ilir Meta, nuk kemi 11 kushte të Partisë Demokratike, por vetëm 10 çështje për diskutim. Deklarata, kokdhimat e Fevziu, mandatin nuk ma heq dot njëri. Tirana, Erjon Velijej, 130.000 euro për 7 minuta, as Ronaldo nuk i kërkon. Gjyqi, të pandehurit kreu të muslimanve, Skënder Bruçaj, spiuni Amerikanve. Qëndrimi, çështja Agon Channel, Shqipëria nuk një rekomandimet e gjykatës së arbitrazhit. Intervista, Esmeralda Shkjau, qëndrimet e Blushit po na dëmtojnë qeverisjen. Vendimi, Komisioni Garancive Statutore, për kreun e Partisë Socialiste vendos Kongresi. 8 marsi, ministret femra të Partisë Socialiste, nuk është i egër Gramoz Ruçi, por i but. Një opinion nga Frok Qupi mban titullin Ben Blushi po zgjon fashizmin. A i veç po zgjon fashizmin, nuk po e krijon. Një koment nga Artur Zhej, edhe me konsensus ka reform në drejtësi. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Sot në faqen e parë sjell titujt Rama shtrëngon radhët pas përplasjes me Blushin. Afron Gramoz Ruçin dhe i premton Artadades postin e ministres së brendshme. Mesazh të fortë Tahirit. Komisioni Garancive Statutore lan duart me shkeljet në statut. Ja pason përgjegjësinë Kongresit. Endri Fuga kërcënon deputetin Cowboy Eduard Ndocej. Do digjesh edhe ti si Ben Blushi. Mimoza Hafizi, Komisioni Garancive Statutore nuk shprehet për mandatin e kreut të Partisë Socialiste. Befason Erjon Braçe, Blushi u tregua agresiv ndaj socialistëve në Elbasan, foli për interesat e veta. Zbardhet dokumenti kokdhima për asamblen e re të Partisë Socialiste, janë numri antarve si pas bashkive dhe qarqeve, kriteret dhe kushtet për kandidatët, favorizohet Vlora. Thellohet konflikti në kupolën e Partisë Demokratike. Josefina Topalli, Luzim Bashe ka kthyer partinë në organizatë jo qeveritare, demokratët të pashpres. Erjon Velijej vazhdon të mbajë sekret projektin për parkun, vijon provokimet ndaj qytetarëve. Prokuroria merr në hetim drejtorin e rrugëve, hapet dosja abuzimeve në Ministrinë e Transporteve.
shembet byroja hetimit, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kundër varësis nga Sajmir Tahiri, ja drafti paralel me 10 pika për reformën në drejtësi. Ilir Meta kundër ekspertëve të Sorosit, drafti të finalizohet nga Komisioni, Eurelius dhe Obdat, konsensusi e vetëmja rrugë. 26 partitë vogla rebelojnë ndaj Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste, frikë para zgjedhjeve të 2017-s, letër presidentit, parlamentit dhe ambasadorve. Parlamenti godet koçë kokëdhimën, i kërkon gjykatës kushtetuese të heqë mandatin e deputetit. Kreshnik Spahiu zbarë skenarin e kafes me Blushin, Edi Rama priste radhën të ulej me mua. Një koment nga Gëzim Tushi titullohet pse nuk duhet lejuar diskriminimi të moshuarve. Nga Besi Bekteshi, burnesh dhe jo burnesh. Nga Luan Kurti, Basha kundër Berishës, çfarë po luhet? Janë titujt e faqes së parë të gazetës sot. Gazeta Shqip në faqen e parë sjell titujt Kryetari i Partisë Socialiste, sot dueli në asamble. Rama i përgjigjet kundërshtarit të tij, të kriminalizuar e vërteta krejt ndryshe. Gjykata socialiste rrëzon kërkesat e 12 mbështetësve të Blushit. Vendos kongresi për krijimin e partisë. Reagon deputetja, u pranuan shkeljet, por jo shkelsi. Braçe, Rama i dha dorën Blushit në Elbasan. Akuzat e opozitës, parlamenti dorëzon kokëdhimën, mandati në dorë të kushtetuses. Drejtësia, Meta, duhet bërë, tak brao e teproj për byron. Kreu i parlamentit, kemi ende kohë për konsensus. Nga Petrit Zambaku bëtohet artikulli me titull A duhet një byro me defekt që në lindje? Rekrutimet në polici, lista dhe datat e provimit, gare ashpër për patrullën e përgjithshme, do pranohen 300 nga 5020 garues. Bruçaj për imamët e vetë shpalur, nuk i kontrolonim dot xhamit që drejtonin, dëshmonë në gjyq, të pandeurit, ti e spiun. Kredit e këqia, falimenton armo, bankat shesin rafinerin dhe pasurit. Gjukata, drejtësia italiane rikthe në burg Fatmir Kajolin, pas dështimit e ekstradimit bashkohen dy dënimet për të. Hetime, trafikanti drogës ishte informator i shërbimit informativ shtetror. Alarmi, inflacioni afër zeros, në rrezik rritja ekonomike, vlera e karburanteve shkakton pikjatën, konsumi në rënje. Në brëndësi të gazetës Shqipë, si gjithmonë në suplementin ndryshe, shkenca, arsye pse ankesat i bëjnë keq shëndetit, marrëdhënie, disa shenja që keni varësi nga partneri, kritikat, Afganistani, në duart e 11.000 ushtarve, janë titujt e faqes së parë të gazetës Shqipë. Gazeta Tema qelet me titullin Kriza e refugjatëve, Tirana, negociata sekrete me Romën dhe Athinën. Nga Mero Baze bëtojt editoriali me titull Ku ka të drejt Blushi? Intervista Erjon Braçe, Rama i dha dorën ben Blushit para incidentit për t'i dhënë një mesazh turmës. I akuzuari si financusi Al-Kaedës i kërkon Shqipëris 12 milion dolar dëmshpërblim. Imami shqiptar, frikë dhe dëshpërim për Sirin, shteti islamik është kancer për islamin. Të hiqet patenta, pa di direkt në gjykatë policit, një dashuri mes Prishtinës dhe Beogradit. Nga Struan Stevenson vjen artikulli Shqipëria meriton vlerësim për shpëtimin e iranianëve në rrezik. Nga Artur Zhej, edhe me konsensus ka reformë në drejtësi. Nga Mentor Kikia, për 8 marsin dhe gratë që duan të bëhen vetëm deputete, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Si gjithmonë në faqen e parë të kësaj gazetës dhe rubrika e mirënjohur Antena Brenda Familjes, urimet më pikante për 8 marsin vinë në faqen e parë nga kjo rubrik. Gazeta 55, sot Asamblea Socialiste, ose Blushi në Gjotin. Privatizimi Partisë Socialiste përfundon sot me hipotekën e asambles, e cila do miratoj statutin e ri si pas stomaku të Edi Ramës. Në mesdit, publiku do qarase dhe me një fazë të re të linçimit publik të Ben Blushit, duke quajtur të përfunduar gjuetin para kongresuale që ka urdhëruar kryetari lënduar. Pyetja e ditës, a do sjell statuti privat i Ramës një lëvizje masive anti-edviniste në bazën e Partisë Socialiste? Fakti, Rama, një ditë lule për festën e grave, tërvitin dhunë dhe ofendime. Sërish çmendet kryeministri, futet në negociata sekrete për refugjatët, pasi konsultim me publikun. Basha, Edi Rama hajduti 1.2 miliard eurove, po qeveris me krimin.
kreu i opozitës takime me banorët e Beratit, bilanci i Ramës, papunësi, varfëri, arrogancë, burg. Tragjike, shqiptarët nuk po blejnë më, ekonomia rrëshqet në deflacion. Mandati kokëdhimës, zyrtarisht para gjykatës, për shkak se përfitoi në mënyrë abuzive fonde publike. Komisioni mandateve i kalon gjykatës kushtetuese shqyrtimin e mandatit të Beut të Ramës në qarkun e Vlorës. Dokumente sekrete të shtetit islamik bie në duart e shërbimeve perëndimore. Gati publikimi i emrave të luftëtarëve tuaj në Siri dhe Irak. Për milicinë terroriste, shteti islamik IS, kjo është një goditje e rëndë. Autoritetet e sigurisë sipas medieve zotrojnë disa dokumente sekrete të shtetit islamik. Dioqeza e Sabës kujton 70 vjetorin e martirizimit të klerit shqiptar. Në rubrikën Forum nga Recep Shaho vjen artikulli Recep Qosja vjell Kosovën në Tiranë. Nga Recep Kastrati, rënja e sistemit komunist e ka marrë më qafë Recep Qosen, sepse rënoi kultin e tij të individit. Një opinion nga La Repubblica ribëtohet me titullin Sfida e Sultan Erdoganit për udhëheqësit e përqartë të Evropës. Një dosje nga Kastrion Dervishi na çon në vitin 1951, dinamitin në legatën sovjetike dhe proceset e tjera të panjohura. Gjergj Geço, i dënuar i dytë nga Instituti i Shkencave, janë titujt e faqes së parë të gazetës 55. Gazeta Balkan në faqen e parë titujt Instat, alarmi sos, ekonomia rrëshqet në deflacion, stopohet rritja ekonomike, konsumi në krizë, rritje prej vetëm 0.2%, çmimet në nivelet e vitit 2003. 8 marsi, tre buqeta për 3 gratë e Ramës, nga çorapet e kuqe te vendimi për martesë. Ja batutat e Ramës me Arta Daden, Majko, gra, mos sillni sherr në politik. Vendimi, kuvendi që në kushtetuese mandatin e Koço Kokëdhimës. I akuzuari si financuesi Al-Kaedës i kërkon Shqipërisë 12 milion dollar. Të përndjekurit, ja cilët do përfitojnë këstin e 6 kategorit, ja 1.000 personat që favorizon Ministria Drejtësisë. Ndryshon ligji, si llogaritet pensioni në Shqipëri për emigrantët. Një opinion nga Lisem Bashkurti titullohet Politizim dhe ideologizimi papranueshëm për 8 marsin. Nga Mariana Bulku, valet e emigracionit dhe zbatica shqiptare. Nga Kristof Hasselba, kthesa e fshet e Merkelit. Klubi Balkanit, Rama ose njeriu me karafil. Ish diplomati shqiptar në Paris, letra e Kadares që më dha korjeri Fajardit për Ramizalin. Udhëzimet e ish ministrit të jashtëm Reis Malile janë titujt e faqes së parë të gazetës Balkan. Gazeta Standard në faqen e parë titujt flet protestuesi. Milioneri zirkon disha për ballë të varfërve që po gllabërojnë gjelbërimin. Aktivisti i shoqërisë civile sqaron akuzat për pasurinë dhe përdorimin e tij. Kundër vendit një grup me lidhje klienteliste, ndërtuesish politikanësh që zotrojnë edhe media. Disha, çdo pemë e prerë është simboli një qytetari që ka mbyllur gojën. Njerëzit e duan parkun më shumë se sa partiti duan njerëzit. Reforma në drejtësi, flet kreu i kuvendit, Meta, nuk ka kushte nga partia demokratike, janë në 10 qështje, nuk duhet paregjukuar dialogu. Intervista, Këliqi, të rinjë përmbysin çdo regjim, në prill mbledhim kuvendin e forumit rinor të Partisë Demokratike Shqiptare. Në qendrën spitalore Universitare Tiranë, probleme shqetësuese, mungesa e ilaçeve, sallave të pritjes dhe tualeteve. Ish krye parlamentarja Topalli, pse ka debat brenda Partisë Demokratike, opozita duhet të ngjallë ish pres. Instat, vendi për rrëshqet në deflacion, rritja çmimeve 0.2% në shkurt. Dita ndërkombëtare e gruas, shoqëria civile protest për barazi të kuotës gjinore. Taksimi për arsimin, bashkia do të marrë 5 milion euro shtesë tiranësve me taksën e re. Shkolla e policisë, shpallën datat e testimit, 5.020 konkurent në garë. Gjergj Fishta, hasmëria në jetë dhe vrasje të vllajt, si i lidhi në dasëm dy familjet një gjatë, shkruan Tonin Çobani. Në brëndësi të gazetës Standard, sot është suplementi shëndet dhe estetik. Varësia ndaj internetit shkakton dëme në tru, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Rilindja Demokratike, në faqen e parë titujt, mandati kokëdhimës mbrin në kushtetuse. Matrapazi, fonde dhe nga azilet e pleqve. Kompania e kokëdhimës Abisnet ka 150 kontrata me institucione shtetërore.
Taksa pagusit e kam paguar këtë deputet dy herë, edhe si deputet, edhe përmes fondeve publike që ka përfituar kompania e tij. Bilanci 2015-ës, 1.2 miliard euro vjedhje dhe 1.2 miliard të tjera borxhe. Venecia foli, pse e bllokon byron e hetimit? Nga Edison Ypi botohet artikulli Hasia. Taksa arsimit, familjet e bizneset do paguajnë 15 milion euro në 3 vjet. Vendim antikushtetues i bashkisë. Arsimi publik është falas. Ekonomia në deflacion, nuk ka konsum se nuk ka para. I dënuari me 3 vjet burg emërohet administrator. Merkel për refugjatët, Shqipëria të siguroi kufirin. Sanders, kush është rivali Hillaryt, janë titujt e faqes së parë të rilindjes demokratike. Gazeta Integrimi, prononcimi kryetarit të kuvendit, Meta, lëvizja socialiste për integrim nuk qëndon për reformën në drejtësi, realizimi saj e vetmi alternativ për vendin. Unë mendoj që baza e konsensusit është shumë e gjerë dhe solide, sepse ajo buron nga vullneti më shumë se 90% të qytetarëve shqiptarë për të shkundur sistemin e drejtësisë përmes një reforme të thellë. Të gjithë i kam vlerësuar rekomandimet e Venecias si bazën e referimit dhe të certifikimit të standardeve më të mira evropiane. Aty ku ka opinione apo qëndrime të ndryshme për rekomandimet e Venecias, të thrasim në ndim Obda dhe Euralius, citohet Ilir Meta në faqen e parë të gazetës Integrimi. Meta Han, takimi me zëdhënësin e fraksionit parlamentar të CSU-s në Bundestag. Shqipëria mbështetet fuqishëm te Gjermania për të ardhmen e saj evropiane. Lëvizje gruas për integrim Berat, aktivitet me rastin e 8 marsit. Silva Caka, lëvizje socialiste për integrim mbështetje të madhe për rritjen e rolit të gruas në vendimarrje. Intervista për Der Spiegel, La Ginasto, infrastruktura shqiptare, potencial të madh zhvillimi për të thitur investime të huaja. Agron Çela me strukturat e qarkut Shkodër, ka qindra kërkesa për antarësime të reja, qytetarët besojnë tek alternativa lëvizje socialiste për integrim. Mbështetja e fermerve, subvencionet në bujqësi, nisin sot aplikimet për grantet nga skemat kombëtare, ja kriteret. Një koment nga Arjan Korpa mban titullin Natyra e sfidave për zhvillimin e infrastrukturës. Nga Paul Krugman, ekonomia botërore në sytë e kandidatëve presidencial në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Integrimi. Gazeta Euroalbania, periodike demokristianëve, sjell titujt Qeverisje si model otoman. Një opinion nga kryetari i Partisë Demokristiane Nard Ndoka dhe Pashko Gecaj. Ndoka, rreziku i modelit otoman rritet akoma më shumë kur mendon se do opozita përshtatet me këtë model. Gecaj, klima konfliktuale është bërë pengese fort për ecurinë e proceseve demokratike dhe reformave jetike. Editoriali sotëm është shkruar nga Agron Prebibaj dhe mban titullin Tryezë opozite me vulë qorap. Një opinion nga Lush Susaj, politika konfliktuale dhe nevoja për bashkëpunim dhe koezion social. Nga Gjon Neçaj, kohë e borxheve në vorbulën e korrupsionit. Nga Isak Ameti, historie kishës katolike shqiptare në Kosovë. Demokracia e klasave, vazhdim absurd i luftës së klasave. Struktura metaforike romanit Këpucët e Kaltrinës. Kohë vetëm për dashuri e manushaqe të romanit. Vetëm të bashkuar do të jemi shumë. Promovohen memoria historike dhe kazazat e Durrësit të autorëve Alil Rama dhe Sakip Cami. Ali Gjoka në monografin Shëlliu dhe Gjoka i Skënderbeut, kur folklori bëhet nxitës frymëzimi, janë titujt e faqes së parë të gazetës Euroalbania. Gazeta Molla e Shëndetit në faqen e parë titujt Terapia gjigande për diabetin e shërusit Edgar Cayce. Kjo është terapia që parandalon komën diabetike. Doktor Odvina, eksperimentet me lëngjet cili veproj për gurët e veshkave. Doktor Nuelari, variqe, trajtimet me antioksidant dhe kirurgia e venave. Doktor Patterson, të vrasë shpylorin, bakterin e stomakut pa antibiotik. Doktor Mark Hyman, mjekimi me ushqim, jo më mjek ignorant për vitaminat. Medicina e gruas, bima përëndesh për ciklin, cistet në vezore, menopauzën, kancerin. Doktor Christopher, me tonikët e natyrës ndalëm diagnozat e rëndat të zemrës. Psikiatri Dr. Walsh, epoka e re e shërimit të sëmundjeve mendore pa ilaçe, janë tituj në faqen e parë të gazetës Molla e Shëndetit. Gazeta Panorama Sport, revoltë tifozve, Tirana do kthesën me flamurtarin. Grupimi fanatikës vendos të mos hyjnë në stadium si protestë në rezultateve të dobta.
Polemika edhe në bashki për situatën financiare. Daja, ja dalim. Shkëmbi Takaj, ja prapaskenat e krisjes të Skënderbeu. Josa, kapitenin e sqarojmë pas Teutës. Hasan Belliu, luajmë për pik në Korç. Partizani, Mazreka i jashtë, zbardet plani demave në Balsh. Intervista Hoxha, më ngasmoj shumë femra, por unë kam vetëm shoqe. Eksot e Vllaznia rebelojnë femrat për 8 mars, refuzojnë rinovimin, në esollën shpirtin në majtë të undës për 20.000 lek. Champions, fitore fotokopje, Reali eliminon Romën. Chelsea, Paris Saint-Germain, Ibra acaron francezët, Paris Saint-Germain super prej Katarit. Statistikat, Juve si Barça, Robben, i mbysin për 90 minuta. Speciale, Italia frynë gjoksin, i mësojnë futbolin botës. Disfata, handball, Letonia tërpëron Shqiprin, 28-1, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport. Rikthehemi sërish në faqen e parë të gazetës shqiptare, ku veçojnë këto tituj. Dua 12 milion dollar, Arabi Yasin Kadi pa ditë Shqiprin, i akuzuari si financus i Al-Kaedës e në gjyqë qeverin për pronat. Udhëzimi, shkolla e policisë, struktura dhe datat e testit për 5.000 aplikant, patrulla e përgjithshme, kush merr 70% të pikëve, kalon. Shkollat artistike dhe gjuhët e huaja, pranimi do të bëhet me konkurs. Ministria miraton rregulloren e re. Nga Gaqo Apostoli botohet eseja e ditës me titull O nën o grua. Nga Petris Zambaku, opinioni ditës, byroja kombëtare e hetimit me defekt që në lindje. Konsumi bie në nivelin më të ulët që nga viti 2003, raporti Instat, inflacioni 0.2%. Konventa e gruas, Rama, paqe me Daden, thumbon Blushin, në Partinë Socialiste nuk ka kriminel. Biznesmeni, pranga Fatmir Kajollit, në Itali u dënua me 22 vjet burg. Shëndetësi, urdhri Beqajt, mamografia papages për të gjitha gratë. Arkivi Agjencisë së Kthimit dhe Kompensimit të Pronave që nga viti 93. Pronarët në Durrës, emra dhe vendimet e gjykatave. Nga suplementi V-Pages, faqet V veçohet titulli Gerta Mahmutaj, bëj muzikë për veshët, jo për sytë. Janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju njoftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Por më parë do ftoj regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera, dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.